Leximi nga Apostulli i ditës. Letra e parë e Shën Ioanit, kapitulli 1, vargje 8 deri në kapitullin 2, vargu 6. Në thonëshim që s'kemi mëkat, mashtrojmë veten tonë, edhe e vërteta nuk është ndër ne. Në rrëfefshim mëkatet tona, ai është besnik dhe i drejtë që të na ndjejë mëkatet dhe të na pastroj nga çdo padrejtësi. Në thonëshim që s'kemi mëkatuar, e bëjmë atë gënjeshtar, edhe fjala e tij nuk është ndër ne. Djemthit e mi, ju a shkruaj këto që të mos mëkatoni, edhe në mëkatof ndonjë, kemi kushto lutet e kati, Jesu Krishtin e drejt, edhe ai është shlyerja për mëkatet tona, edhe jo vetëm për tonat, po edhe për të gjithë botës. Edhe nga kjo e dim se e kemi njohur atë, në ruajtëshim urdhërimet e ti. Ai që thot, e kam njohur atë edhe nuk ruan urdhërimet e ti, është gënjeshtar, edhe e vërteta nuk është në atë. Por ai që ruan fjalën e ti, vërtet dashuria e Perëndis është përsosur te ky. Nga kjo dim se jemi në atë. Ai që thot se qëndron në atë, ka detyrë që siç eci ai, edhe ky kështu duhet të ecë. Leximi nga Ungjilli sipas Markut, kapitulli 13, vargjet 31 deri në kapitullin 14, vargu 2. Qielli edhe dheu do të shkojnë, po fjalët e mia nuk do të shkojnë. Edhe për atë ditë, a orë, asnjë nuk di. As ëngjë që janë në qiell, as biri, veç ati. Vini re, rini zgjuar dhe lutuni, sepse nuk e dini kur është koha. Ashtu si një njeri i ikur, i cili la shtëpinë e tij, edhe u dha pushtetin shërbëtorëve të tij, edhe secilit punën e tij, edhe portarin e porositë të rizgjuar. Rini zgjuar pra, sepse se dini kur vjen i Zoti i shtëpisë, në të ngrysur, a në mes të natës, a në këndim të gjelit, a në mëngjes, se mos vi pa pandehur e t'ju gjej duke thjetur. Edhe ato që po ju them juve, u a them të gjithve, rini zgjuar. Edhe pas dy ditësh ishte Pashka dhe të pambrumëtat, edhe kryepriftërinë të shkruesit kërkonin si ta kapnin me mashtrim dhe ta vrasin, edhe thoshin, jo të kremten, se mos bëhet razirë në popullë.